edhepse kjo pyetje nuk u ngrit nga ju, unë e kam e ndjej të nevojshme që të flas për rastin e të miturës dhe minorenës në Kavaj. Është një rast të mërësisht i rënd, i cili ka nevoj për të gjithë vëmëndjen e prokurorisë për të hetuar deri në fund, të gjitha instancat dhe fajtorët për të vënë për para ligjit. Ama ajo që ndodh me përdorimin e këtij rasti në teatrin e ulët politik që kemi parë këto ditë dhe nuk u besoja syve kur lexova deklaratën e Partisë Demokratike, është vetëm një dëshmi e qartë e dëshpërimit opozitar që nuk nguron të përdor edhe rastet të tila për ushqimin politik të ditës. Në rastin konkret, policia e shtetit në momentin që ka marrë denoncimin për rastin e minorenes të abuzuar, ka filluar me njëherë hetimin. Personat e përfshirë janë tashmë në duke u hetuar nga prokuroria dhe jemi të sigur që prokuroria do bëj detyrën e saj, ashtu si kundër Agjencia për mbrojtjen e fëmijëve e ka marrë vajzën në kujdes psikosocial dhe kujdes shëndetësor. Pra autoritetet janë duke bërë detyrën e tyre. Rastet tila fatkejsisht ndodhin edhe në vënde tjera shumë zhvilluara, rastet në Amerikë, në Suedin, Finland dhe kudo tjetër, bëhen edhe filma për rastet tila të tmerrshme që kanë një ndjeshmëri të lartë sociale, ama kur asnjë parti politike në këto vende nuk del për ta përdorur rastin për politikë dhe për të gjetur fajtorin, shkaqet dhe pasojat të qeveria e një vendi.